Të gjitha rrugët e qytetit sot dërgonin tek objekti i shkollës së mesme fetare Medreseja Isabeu Paralelje e Vajzave në Gostivar, sepse ky institucion edukativo arsimor sot organizoi ditë të hapura, me qëllim që para nxënësve që përfundojnë shkollimin fillor t'i prezantojnë kushtet dhe mundësitë e shkollimit të mesëm në këtë vatër të dijes. Dhe si që ka hije, një shkolleje të mesme islame, programi u hap me bukur lexim të fjalëve të krijuesit nga nxënësja Neila Veseli. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والتين والزيتون وطور سينين. Në këtë ditë të prezantimit të medreses kishin ardhur nxënës të klasave të nënta të gjitha shkollave fillore të komunës së Gostivarit dhe komunës së Vrapçishtit, të shoqëruar nga mësimdhënësit e tyre dhe prindërit. Ata u pritën nga profesoreshët e medreses me në krye administratoren Miziqete Hebibi. Gjatë fjalimit të saj, ajo tha se pas qyre punës atyre të palodhshme ndër vite, sot janë nxënësit që në kënde të ndryshme prezentonin shkathësitë e tyre në më shumë lëndë, qofshin ato shoqërore, shkencore apo fetare. Sot ju të nderuar të pranishëm keni rastin që të shihni së afërmi kontributin dhe punën e palodhshme të profesorëve dhe profesoreshave së bashku me nxënësit, ku krahas mësimit, rregullshmërisë, angazhimeve shkollore, janë të gatshme të tregojnë aftësitë e tyre në aktivitetet që janë të ndryshme që realizohen gjatë vitit shkollor në lëndët fetare, shkencore, shoqërore, gjuhësore. Këtë aktivitet të medreses me praninë e vetë nderoi edhe muftiu i muftinisë së Gostivarit Sabaudin Zendeli. A i tha si medreset në vendin ton kanë dhe një kontribut të jashtëzakonshëm vlerash në shoqëri. Nga këtë shkolla të mesme, tha a i, dalin vajza dhe djem të pajisur me dije shkencore dhe fetare njëkohësisht, të gatshëm për të marrë përsipër detyra të rëndësishme në familje dhe shoqëri. Paratë nga themelimi i medreses së vajzave në Gostivar, muftinia e basisë fetare islame, në krye me ish muftiun tani Reisul Leman, Haji Hafiz Shakir Efendi Fetahu, nga 2008 ka pasur këtë qëllim, që medreseja të bëhet një shkollë bashkëkohore, ku do të bashkoj lëmit fetare me ato shkencore, të krijojmë personalitetet në të cilat do të jemi krenar, personalitetet në të cilat do të krijojmë familje të shëndosh, dhe do të kemi një shoqëri tonë të shëndosh. Dhe sot falë Zot, me kontributin e jashtëzakonshëm të muftinisë së basisë fetare islame, me ndihmën e drejtorisë së medreses dhe basisë fetare islam, dhe me kontributin e jashtëzakonshëm të besimtar të territorit të muftinisë së Gostivarit, sot vërtet jemi krenar me këtë vatër arsimore që krijon personalitetet të shëndosha, të cilët do të jenë në shërbim pikë së pari të vetës tyre, familjes tyre dhe shoqërisë ku jetojmë dhe veprojmë bashkërisht. Fjalë për shëndetësi para të pranishmëve mbajti edhe sekretari gjeneral i medreses Lutfi Nexhipi. Ai tha se hapja çdo paraleleje pas asaj të parës në Kondov ka qenë një betejë e vetë institucioneve fetare për faktin se këto shkolla të mesme fetare bahen gjallë nga kontributi i xhamatit si burim kryesor financimi. E ceka se ka qenë një barë për basin islame do thotë që të merë të hapë një paralele, për arsye se i vetëmi burim i financimit të medreses është pikërisht xhamati jon, apo që është barë basia fetare islame, por për të plotësuar kërkesat dhe dëshirat e qytetarëve të Gostivarit, vendosën që edhe në Gostivar të hapmi këtë paralele, gjithë të cilën paralele vazhdon me sukses që të krijen punën e saj. Krahas këndeve, ku nxënësit e medreses prezantonin dijetë nxënëse në lëndët e shkencave shoqërore dhe shkencore, një vend të posaçëm sot zinte edhe këndi kreativ apo këndi i artizanateve, ku nxënësit prezantonin punime të realizuara nga materiale të ndryshme, me anë të cilave dëshmojnë qartë mbi talentin dhe shkathësitë e tyre. Ky kënd identifikohej me thënien e Sami Frashërit: vajza në dorën e djathtë duhet të ketë gjilpërën e në të majtën librin.
nxënësit e ekspozitës artizanatave u mbështetën nga mësimdhënësja Ramie Asani. Në kuadrë të programit që i dedikohej ditës së hapur në medrese, u interpretuan edhe recitale shumë të bukura, ndërsa programi u mbyll me një ilahi të kënduar nga nxënësja Amine Ademi.